Një person ka humbur jetën dhe 9 të tjerë janë plagosur në një aksident në autostradën Anja në drejtim të Veriut, në afërsi të kryqëzimit të Brinje në Kroaci. Aksidenti ka ndodhur mbrëmjen e dieshme në orën 23:43 minuta, kur një autobus me targa shqiptare për arsye të panjohur ka humbur kontrollin, ka përplasur një gardh dhe është përmbysur. Në momentin e aksidentit në autobus, ndodheshin 9 pasagjer dhe shoferi. Autobusi drejtohej nga një shtetas shqiptar, 58 vjeçar. Të lënduarve ju është ofruar ndihmë mjekësore në spital.